Guçe. Mos ta që po përmendin gojë, më bllokomi tërë kush më. Rob shpije, man, kaq njerëz degraduar. Filozof. O inshallah, zot, o Allah, jepi një nga Jo tani, sprovat. pa lloj. Dojnë vëmendje ato Gucci ka ti pra ne. Mos ju jep Fal. vëmendje. Ato që shajnë dojnë vëmendje, mos ju jep vëmendje. O inshallah, zoti jep një nga sprovat e mia. Fatjon Shere. O filozof. Do ja dalësh sikur se di e gjithë këtë çun, e çun i fortë ti. E di, unë kam besim te ti. Falim inshallah. Faleminderit. E gjithë këtë çun ty, çe vër trunin. Kanë kalu njerëzit edhe rreziqe më të mëdha, ma beso. Në çfarë kuptimi s'po të marr vesh. Kanë kalu përveç burgut, përveç kanë kalu shumë gjana. Nuk e kam problem se bëra burgun. Unë problemin e kam se mu qasën në anë shoqërisë. E pastaj kur u ngel hatri se të tërë kemi momente që bëhemi me nerva. Po të vesh të paguash majmunin 100.000 pound, 200.000 pound me atentu me vra mua e me maman, it's a joke thing. Se 20.000 pound nxirrte mua nga gjendja. Prandaj nuk kam shumë qef me u qas me njerëzit Gjovan. A e din ti se a e din që është e Po vërtet kjo gjë që deshët kanë dashur hajdeni ta një me bëjnë? një, hajdeni drejt për drejtën. Mos më paguni mua bëfzin me bë emër aty si kur jeni më të forti, se tërë kemi marrë situata që kemi mbyll gojën e vetëm jemi lut Zotit. Po jo me më pagu mua zozak me më Okej, vra me tash i atë di, me për vra ato- mua e maman. Për grupin? Për shokët Si? tu? Ti Nuk ke janë për ato shokët shokë e për mi grup? ata, po për grupin e kam, për Albaniansit. Aq Po pse bajat nuk më është e bërë thua? emri që s'ja duroj dot. rë. A, come on, fam. Vetë mu qasët e një. Kur isha te burgu, kur isha i burgosur te burgu i përjetëmve, O Belagji, vetë më prit mirë Belagji, prit, telefon. prit. Veni paguani zozak nga 50 nga 100 mijë me më vra A ti mua e marrë në maman. telefon unë një herë ato? Si the? Ti marrë në telefon unë ato. Merrin telefon, pyeti. Qa halli keni, qa problemi keni me Gucci-n, thuj. Ta premtoj do t'i marrë nesër në telefon. Nice. Fjalë burrash. I thuhet ma fshin pak edhe emrin nga kënga që bën. Frima shqipe Gucci. Sikur Kur s'më e kanë pëlqen bërë? fare. Si? Se di kam unë këtë, nuk e di kam se të pasaj fut të kënga. Djetë, ma fshin pak edhe emrin që më kam përmend këngë. You need help. Prit i herë o Belagji. Do se Merrin nuk çik telefon tani Giovanna, hajde ta shyejm pak Tani, të sherr. tani se marr dot unë tani, se unë nuk e bëj këto gjëra në live. Do të i marr në privat, do ta nis në privat. S'kam qef mi bë publike. Do mundohem të gjej kontakt një herë, se s'kam kontakt. Edhe ta premtoj që do t'i marr, do t'i them çfarë dreqin keni me Gucci-n, me shokun tim. Oh hell, As mos tipo. më shkruani në privat, Po, pra, rrë, po, e keni për dhje po. muhabetin. E keni tepru Sa mos hyni për muhabetin. një e bësi. As mos më shkruani asgjë, rrë, vetëm lini rahat rrë të shtëpisë. Se për zotin, po u kalova ajo faza rrë. O nuk do gjeni vend të fshiheni rrë të shtëpisë. A mos e teproni rrë. E bërë, e bërë se Paguani s'ka zozak juve mua aty me mankën tu me mvra mua. Për të shumë. Djem bë që pas Bëni keni këtë qenë. like. Barbona me vërtet rrë të shtëpisë. Prish na aq Po punë. mendova se e kanë lënë atë muhabet, pra. Qa i ka Giovanna?